Roma dhe mirë se ju gjeta në këtë të enjtë të dashur miq. Sigurisht ne vijojmë transmetimin maraton të D-Nightit live edhe për puntatën e sotme. Një enjtë nga ku gjithmonë na bën të ulemi përballë një personazhi çdo javë është i ndryshëm nga fusha të ndryshme të politikës, të artit, të sportit, të gjithçka e jemi përpjekur që ta sjellim këtu. Madje edhe njerëz të thjesht, të cilët kanë histori për të treguar, e ndoshta kanë edhe një motivim për gjithë ata që nuk po kalojnë një periudhë të mirë. Personazhi që kam sot është një personazh shumë i spikatur. Pse? Sepse natyra e saj e drejt për drejt e ka zhveshur në fakt nga roli i saj që ne jemi mësuar ta shohim gjithmonë. Ne jemi mësuar ta shohim si sportiste, por ajo nuk ka qenë vetëm një sportiste. Natyra e drejt për drejt, e zhurmshme dhe plot guxim, ajo është një luanë, nuk ishte se si të ndodhte ndryshe, ka bërë që Klodin ta shihni gjithandej. Po bërim një batut pas kuintave, në një moment kur po i tregoja thash, dëgjoj Klodi, do futem unë, do dalësh ti etj etj. Dëgjoj tha, në një ditë tha do filloj tha të vendosta mikrofonat. Është e papar dhe un kam kënaqësi ta kem sot. Klodiana Shala! Jo, ma ke thënë tjetër. Beshi të kërë Sheratonit. Që e bëra të kapë si me bëre. Se që i thea ti. Unë jam baj mëndë shenjë në horoskopit. Klodi tha ke klikuar. Ata mbaj mëndë. Para shumë viteve. Shumë vite. Jemi hasur bashkë tek ish Sheratoni. Në një mbrëmje. Kure pash i bëre një reprezalje dhe një rështore të letë. Ca burra dhe aty. The, Dajana tha, bëjmë një gjiro. Hajde, thash, bëjmë një gjiro. Gjiro, ne në një mbrëmje. Kush ka qenë ajo? Qa ka i Kuvajti? Se mbaj mëndë. Ambasadës. Festa ambasadës. Edhe i bëri një raprizë. E mbaj mend shumë mirë. Klot, përpara se të shkojmë te gjithçka që varet se çfarë ironie do kanë bërë prandaj. Po po, i the buni, njëri ti the buni burra se si jeni burra fare, edhe un që kapja Klodi do ikim andi nga bufeja se ne kemi përgatitur një insert për ty, edhe kthehemi pas pak. E ndjekim. Ajo është padyshim një nga figura që na ka bërë krenar në përfaqësimin e vendit në lojrat olimpike. O flasim për Klodiana Shalën, atletja e cila ka thyer më shumë rekorde kombëtare dhe ka fituar më shumë medalje. Ajo është kampione shqiptare dhe rekordmenja absolute në 50, 100, 200 dhe 400 metra, e madje edhe 110 metrave. Plot hjeshi, estetik elegancë në sjellje, dhe me një formë fizike të përkryer, ajo është ndër modelet më të mira për të ndjekur në jetën e secilit prej nesh. Po flasim këtu për një rekordmene ku ka arritur pikët më të larta në këtë fush, të cilën e ka ushtruar që nga fëmijëria, e njohur për karizëm, originalitet dhe spontanitetin e saj, atletja e njohur Klodiana Shala ka fituar simpatinë e publikut për natyrën e saj të qiltër dhe shumë reale. Një vajzë luftarake, gjithmonë trajnere e vetës dhe të tjerve për një jetë të shëndetshme dhe cilësore, në çdo kohë dhe në çdo moshë. Ndaj sonte për kënaqësinë tuaj vjen në D-Night Klodiana Shala. Klodi, si të kemi gjetur njërë? Prapë shpërthyse, si që të kam lënë? Vazhdoj. Një soj, Klodi? Nuk ndryshon. Me mosh, bësh dhe më keqë më duke. Klodi, këthemi pas në ko, tek fëmijëria jote. Një pjesë të njohin mirë e mirë që kur ke qenë vogël, një pjesë nuk di thuaj sa asgjë nga fëmijëria. Si ka qenë fëmijëria jote? Qapë këne, këshu jam njësoj. Si që kam qenë fëmi, jam dhe tani. E para gjithandej, duhet hishën. E drejt për drejt, shpesher mamim ishte me shenje që jo, mos e thuaj qëfar duhet për të thënë. Vazhdoj për sëri, si që ke bërti të hoteli, për shumë, mos falë më. Po, po, ashtu të thash vërtet. Që e rëndësishme për mua është si që kam qenë e vogël, vazhdoj të jem, me një pastërti brënda vetës time, me një
dasha mirësi për gjithë që kush do të eci përpara dhe t'i ndihmojmë. Kjo është shumë e rëndësishme për mua, që t'jemi vetvetja dhe mos t'i bëjmë keq njeriu. Të ka penalizuar kjo e të qenurit shumë e drejtë për drejtë, Klod? Me thonë të drejtën, profesionin që kam pasur dhe gara që kam pasur unë ka qenë tek e tek. Betej, fush, kush pre finishin, fiton. Të ka inat dikush, apo së të ka inat dikush, beteja ime ka qenë pista. Penalizim. Do është në tavolina, që nuk i ka pëlqyer e vërteta njerëzve, por unë them më mirë them të vërtetën, se sa të të bëj furçën kraunin të. Po. Jo, nga që është kjo ideja që këtu shumica ecin ma të stilin e kërmilit, të ngjitemi sa më lartë duke u lëpir, sa që ndronë kjo të këtë? Jo, të unë e ti, se ta njo, paka shumë të bramentin, po. Te kunë nuk është bërë fjalë kur as në feminist, e nisëm fjalin, as besoj dhe deri sa të plakem, deri sa do më ketë dhënë zoti jetë, nuk do ketë fare. Thaj, më mirë buke djathën tim, se sa ti për... Ti për ulesh dikujt. Ti për ulem dikujt. Ne kemi përzjedhur tre foto tuat, ku ke që në vogël të të shof njerë, se jam kurioze, tani këto nuk i kam parë. Shkëm të foto e parë, regjia, edhe shohim, këtu je me familje? Topi në borës, ja, me familje. Neve jemi një brez që jemi rritë në... Atoja është Moza dhe Leta, janë komshiet e mija balë për balë dhe janë fëmit me komshiet të punim shumë mami mides. Imaginoje se si themi komshipja mami midja gjithë, mi fjallë ishin mama për ne dhe aji është tim vla, i urti dhe aje me topi në borë, si jam ushe me zërë për priqa, sa të bësha foto dhe vazhdojsh vazhdoj e lojën si qapë kënë i gjithë. Shkëm të këfoto e dytë, shkëm të këfoto e radhës regjia. Në fakt është brezi edhe brezim, që ne bëheshim shumë. Këtu? Unë të karoca. Shif, kush është më problematiku? Je quar në këmba, ty qa ke vërë atë? Dukë qënë komik, aty jam me goca të tezës dhe im vla. Im vla që është në kujdesje gjithmonë i urti familjes, me i malë se unë, për kujdesje për qapkënën, bjondën aty të karoca duke dalë me vrapë. Shkëm dhe të këfoto tjetër, shkëm dhe të këfoto tjetër, që është foto e tretë që kemi përzjedhur nga për të bërë pak, për të këthyrë pak në retro. Nana, kjo është mami mamit, vlaj dhe unë. Për balë 15 kachit këtu. Po, i Skënderbeu, vetëm aty kemi pas foto në të shkretnit. Po mirë të vetëm, jam familja, se unë jam dhe brezi që kur jam në sport, që vje shumë gjunaf për vetën time, aj shumë arritje dhe gjëra, dhe s'kam video, s'kam asnjë foto me medalje në gara, se jemi brezi i kartonit në të shkretnit. Si kemi ka për këto. Pak të nërueshi në letra, pak në atër kemi pas të ndërbim. Po, e kemi. E kemi pas atër. Kjo ka qënë. Shiko, jeta nuk është gjithmonë vibe. Cili ka qënë momenti më i vështiri jetës të ndë, Klot? Që në një moment ke thënë, e shiko, më duket se nuk ja dalë dot. Në profesion, apo në jetë? Jo, jo, ku e shikon ti që ka qënë më i pamundur? Jeta është një luftë të vërtet. Shumë pak grimca kënajsi e kemi, që me zërin baj mëndë. Më tepër është luftë. Vështirësit në jetë, unë mendoj që janë me shëndetin, më të mdhajat. Se sa pjesa e të papasurit punë, apo të pakënaqur, sepse njeriu vetë nga vetë vetëja është që asë njerë nuk naqët. Vështirësia me parë e imja ka qenë me mamin, kur ka bërë operacionin e parë, në sambaj mëndë, o i pari o i dyti, po më duket i pari, me një smundje që vazhdojnë. Më bas një operacioni shumë të gjatë, kohorë, kur ka dalë doktori nga sala operacionit, eshtë. Aji eshtë, po me minutat të tëra, dhe unë ulem gjujnë dhe vetëm qaj. Dhe aji më thotë, mami është mirë. Aji ka që një moment të imi që... Momentit dytë pasaj i kja babajti, që ishte shumë e keqe dhe... Kër njerëzit të ndokalojnë, unë të them që nga ditë në ditë shtohet më shumë. Pas të momentet e tjera, mos marri medalje, mua këto më duken asë një gjë për
vështirësi që njeriu kalon në, me njerëzit të dashur. Në familia. Absolutisht, ato janë. Sepse lumë kush e kupton se këtë duhet mbaj afër. Dhe këtë duhet të vlerësoj më shumë. Dhe kush ja vlen. Ti po thua, Klod, që nuk të ka shëruar fare koha. Ja. Nga fakti që babi jot nuk jeton. Ja, ja. Unë babin e kisha... Shëshëria ime të gjithë ishin kur ulinin me mua në kafe, unë me babain tim, kur bëja mua bet, të gjithë ishin kështu me këmbë. Babi, është babi. Të shumë po pra babi, babi të pja të rëgëj. Po nuk është shoku, është babi. Unë e kisha shok babin. A i dinte çdo gjë timen, kur unë gaboja, a i ishte... Këshillusi më i mirë, dhe më thonë të më sumërzit, nuk ka asnjë gjë. I thoja, po kam gabuar, më është gabimi i madh kjo, po nuk ka gjë, sepse nga gabimi ne dëmsojmë. Pastaj nuk pranon të kur që gocave të gabonte. Ishte i papar, sa që shpesh erun, i vetmi sherr që në bëndim të dy ishte, kur ishte në tavolin me shëshrinë vetë, kështu, jo, vetëm gocave duhet, për gocën e vetë duhet flisemi. Fjellë dhe unë, i vetëmi shërë që bëja me babin ishte, o njëri, keti gocë po, dhe ato kanë gocë. I kanë shumë mirë, jo mërë babë se ty s'ka, ti ke kalu 92-shin, 97-ën, 2000-sa, ishte një, ti ke botë zë gjë vetë, ti ke majtë familjen, ku kak shumë mërë babë, ishte i paparmi, fjellë në gjithë gjë. Që këto janë njerëzit duhet të kthjellohen shpeshherë dhe duhet ta mendojnë se kush është shumë e rëndësishme në jetë. Punë e madhe se humbe një vend punë, apo punë e madhe se nuk bleve një fustan të shtrenjtë, apo një pal pantallon, apo ku e diun, apo se nuk shkove me provu restorantin më të shtrenjtë, apo se nuk pe një shtet më të pasur, apo diçka. Pasuria më e madhe është familja. Pasuria më e madhe janë njerëzit që të duan, që të respektojnë, që të vlerësojnë, dhe që ty të bëjnë të ndjehesh mirë. Pak mund të kesh, një fjalë përveç familjes, mund të jetë ndonjë shoqë dhe ndonjë shok absolutisht, sepse siç e thash dhe në fillim ne jemi një brez që e kemi ruajtur marrëdhënie shumë të mira me njëri tjetrin, me një fjalë kemi shoqëri, un kam shok shumë të mirë, kam shoqe shumë të mira, nuk është të thonë se vetëm nga fëminia, por në fakt, të vitet e fundit, unë kam një shoqëri që jam një orë me dy shoqet e mia, tre shoqet e mia më sakt, rastësia na ka bërë, por ato më gjinden në çdo moment, Romina, Kiki edhe Bona që janë në çdo moment, dhe me të vërtet janë një thesar për mua që... Ke marrëdhëniet e mira me shoqet? Absolutisht e po, unë më shumë shkoj me quna, në fakt. Po qatë quna me i bëje zvorit. Ja, jam pak maskiliste. Shkon me quna, po ty të duhet më falta, një Klodis edhe unë flasë trosh njësoj se ty. Ty të duhet diçka 4 orë për të përbaluar temperamentin tënë. Kështu që këta sa po vinë dhe po minimizohen, se ti ishi në shtim dhe ishte akoma më mirë. Jemi ratë, pra ndaj më mirë vetë me atë shishrinë që farë kemi, se sa kotë kemi ditë. Si ke marrëdhëniet me zemrën njerë këtë periudhë? Me zemrën? Pa. Me zemrën jam shumë mirë. Zdo doktor që mund të thot shko vizito. Si ke në sensin që të komplikuara, të zëna, të zëna, të njëra. Unë ka marrë parë pa kohësh, një shëqa ime që meret me kafsh të humbura, të gjetura në rrugë, dhe më bëri se unë jam alergjike, dhe kisha 7 vite që isha betuar që nuk do merja pasi kam pasur 11 qenë e maca pa fund, po nga alergjia u betova që nuk do merja më se kisha probleme, por ka marrë një macë, dacë, një të papar që unë sa po y dhe gjdo kush e din tani që kush është dashuria Klodit është vdek në nga vetë është tipi. Tipi ja ke vendosur emrin? Tipi së është tip. Kur don vetë të fletë, kur don të vjenë të pusë, kur don... është i papar lësë ku ka fsheti me mund, sa po unë një, sepse i shkreti rinë shumica në kohës vetëm, se unë dita ime, po të vesh një kamera është të frikshme, dhe po të vesh kamera do thënë e kesa juar këtë ditë, unë jam në 6 mëngjesit në punë dhe përfundojnë në 9 të darkës në shpi,
se profesioni im është ja tillë që jam në shërbim të njerëzve. Dhe kur shkoj në shtëpi ai shkreti me zërin pret dhe shkon nga dhoma gjumit dhe më bën mjau, hajde, më gjej gjasme. Dhe lozim ku ka fshetit, të shikosh videot, askush nuk i beson, por thënë më mirë atë se njeriu. I bërë edhe s'ke pyetjes, si e ke zemrën? Zemrën e kam shumë mirë. I the një kamar tipin atje, bëllë gojën o dajanës është tipin në shtëpi. Zemrën e kam shumë mirë. Njeriu nëse ndihet mirë, nuk është të thënë vetëm të kesh të dashurin në krah, sepse çdo kush ka dikë që me të vërtet ndihet mirë, por gjithmonë e kam thënë nuk mund të marrësh sepse duhet të kesh se s'bë dikë në shtëpi, por duhet të kesh njeriu. Në momentin që do gjej njeriu, pastaj më mirë është me i majt gjërat pak më kështu. Se u mbin sysh. Bi direkt. Të marim sysh klat? Bi direkt. Jam kështu. Mami thonë të kur ke pasjen e vogël ti, ne ishim vetëm me gozhda dhe me krip me vete. Po, knaqe. Apo kam pas shkret në të atë. Po, normale, normal. Ti fole pak për shoqet. Po. E ne kemi një surprizë për ty. E ndjeki. Përshëndetje, Klod, jam e bindur që nuk e pret video mesajën tim. Në fakt, ti e di që nuk para shprehe, shpesh mbi ndjenjat e mia, pasi jemi mësuar që si unë ti dhe Kiki, kur mblidhemi për ato kapuçino tona, nuk para shprehemi komplimentet, por ti e shkritikojmë njëra tjetën se si ti jemi versioni jo më i mirë. Pikë së pari më lejo të them që jam shumë krenare, që jam i kesha jote, jam shumë e lumtur që kam njohur jo vetëm Klodi Shala kampionën e Shqipërisë, por Klodiana Shalën shpirtin e bukur, shpirtin e sakrificës, atë shpirt që për të tjerët harron veten. Ndoshta ka ardhur koha që ti mendosh pak më shumë për veten tënde, dhe jam shumë e lumtur dhe shumë krenare për projektin tënd të ri, të cilin unë nuk do ta zbuloj, uroj ta kesh zbuluar ti, dhe ka ardhur koha që gjithë mirësia që ti ke bërë të të kthehet tek vetja. Unë jam e bindur që mirësia është kthyer sepse ti e rrethuar nga njerëz që dua, unë jam një ndërta, por jam e fat që ti më ke lejuar të afrohem tek shpirti jot i bukur. Të kam shumë xhan. Nesër shihemi për kapuçinon dhe mos u vono shumë sepse kemi punë për të bërë. Keni bërë Romi që ma keni nxjerrë. Ja, ai Klevisi ka bërë të gjitha, se un kam qenë e smur. Po. Duhet kishe shku te Romina, sepse kjo është nga doktoreshat më të mira që un. Edhe këtu do bësh deri tani, po bëj çik 5 minuta pushim. Po përveç kirurgjisë, të gjitha gjërat që ka. Kjo është shtysa ime, edhe pse un jam më e madhe dhe shpesh herë i them, "Ore, ej, ju të dyja si shumë zborn boni mu, se më trashni zonin." Por, po mos ishte Romina, para pak ditësh, brënda 8 minutash, më ndryshovi jetën para një javë me një fjalë, dhe mbas 4 ditësh, neve do hapim një projekt të ri timin. Do të flasësh për po e themi sot, që e hapi Romina, që unë po e mbaj shakshusi. Por Romina është shtysa, është zemra, është me vërtet që e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, sepse pavarësisht që është jashtëzakonisht dhe është shumë e zënë, si në Itali duke punuar edhe në Shqipëri me familje dhe me gjitha, por është një shtysë shumë e madhe për mua që më ka shtyrë që me të vërtet njerë të mendoj për veten time, si gjithmonë këto më shtynë dhe më thënë që ti vetëm për tjerë, vetëm për tjerët. Projekti është po me sportin, është një palestër që po në shërbim të njerëzve, sepse unë në përgjithësi në jetë bëj gjën që ditë bëj më mirë. Normal. Nuk mund bëj doktorin, sepse doktorin ja lejmë Rominës, nuk mund bëj guzhinjerin se ja lejmë Kikit, nuk mund bëj gazetarin se ju ja lejmë juve, kështu që do jetë një palestër shumë e këndshme, si private, me njerëz që të ndjehen komod në pilates, në yoga dhe në fitness, ku unë do jem non-stop bashkë me tipin në tërë. Po, se duhet ta marrësh një çik me vete se gjuna vërtet. Absolutisht, sepse ka balkonin e vet aty ai, kështu që jam me të vërtet shumë emocionuar dhe me zor po pres dhe prandaj thot na presin punët sepse jam duke larë dhe duke fshir vet. Bashkë me shoqet kuptohet. Po, normal. Megjithatë, të urojmë suksese. Të falenderoj shumë. Të ecë të mbare mirë. Faleminderit. Romina më thotë që do më ecë shumë mirë. Edhe unë do vi di çik me ëmbëlsirat me vete, këtë do ha, këtë do bëj. Ëmbëlsirat me kakiki pa merak, mos e vrit me njën. Se ja shumë, unë jam rënë me atë.
Ne kemi disa rubrika, Klot, për gjithë personajet që ftojmë. Një ndërto është edhe rubrika e portaleve. Portalet kanë lindur si ide e imja, duke qenë se kam qenë një nga femrat më të sulmuara në portale, thash ore dhe ato personajet që ulen aty, mund të përgënjeshtrojnë, mund të thënë Dajan, jo, kjo nuk është e vërtet, kjo është e sajuar, kjo është, kështu që japi mundësi që të kthejnë përgjigje. Nisemi një herë me titullin e parë. Portalit. Sportistja Klodiana Shala, miqtemi të ngusht më vodhën biznesin. Po, kjo është... Si është shitoria e kësaj? Është e vërtet njerë, si fillim? Jo, jo. Biznesin s'ta vjedh dot njeri, por pyetja ishte në mos gaboj një emision në gjesi, po e themi emisioni, gjithsesi. A të kanë vjedhur, as të kanë vjedhur me i fjallin në ambjente e këshu, për ambjentin ishte, a të kanë vjedhur apo jo, a të kanë futur dorën të kasa apo jo. Okay, në kjo rekur. Është. Po është lajmi vërtet. Po. Shë që ke këtu e përgjigje në një internet. Biznesin jo, po. Kanë marrë diçka të kasa, po. E të mërshme. Ha, s'ka i gjë. Shkojmë tek titulli i dytë. Të dje kalori me ty, sherë mes Julian Dedës dhe Klodiana Shalës. Si është? Majmen me Julin, kemi. Se di. Klodi, dëgjo, qa nuk doj që ta cekim, nuk është rasti tani, por në përgjithësi qa nuk do, bëjmë skip. Se nuk jam gata kështu që për klikime do të shirem. Jo, se kam problem, jo, për nuk kam, s'kam pas një. Nuk e vej në diskutim fare që se mban mënë, se të doli natyrshëm kjo, por po ta them që ta kemi parasysh. Shkojmë të ke treta, unë e di këtëse, muhabetin e Greqisë. Hanya. Ishte i pa evitueshëm. Klodiana Shala në Greqi më mbajnë si princesh, këtu e ngrejmë flamurin me vlerësimin 0. Unë mund t'ja vetëm një shëmbull, se di se si mund t'a kemë thënë këtë fjalin, e këto, vazhdoj e theme, kam thënë gjithmonë, unë kam qenë në Greqi prefekt, sepse dijet kushtet tona kanë qenë mizerabël, në kushtet në kohën që kam bërë unë, ne nuk kemi pasur as tualet dhe jo gjë tjetër, stadiumi jo jo, dhe unë jam larguar me shpenzimet e mje, jam larguar në Greqi për të përfaqësuar Shqipërinë si në Europian, si në botëror, si në Olimpiadën e 2004-s. Jam larguar 2002, 2003, 2004, 2005, dhe kam qenë 3 vite të mijat në Athinë, kam qenë në Hagia Kosma, në qendrën olimpike ku janë stërvitur të gjithë kampionët olimpik të Greqisë, dhe mua më kanë mbajtur si njeriu, si sportistën, e Greqis, pavarësisht që ishte një racizm që thonin që unë nuk e kam ndier kur racizmin, me thonë të drejtën, sepse nuk mundem të sajoj dot gjë. Dhe si që vinin kutia, sepse neve atëherë ishte një gjë e madhe që të merja uniforma sportive, tre kutia i vinin Mirela Manjanit nga firmat sportive, tre kutia më vinin dhe mua, kur unë ndërkohë përfaqësoja Shqipërinë dhe jo Greqinë. Dhe prandaj them, jam bajtur shumë mirë. Kur ndërkohë këtu, mua nuk më kam paguar as biletet e avionit për shku në kampionatet evropian dhe botëror, shumë herë. Një sportiste që ka marrë 150.000 lekë këtë vjetra në muaj, vlerësimi me i fjellë kuptohet, se çfarë. Mund thënë që, e, se tani juve sajoni dhe bëni apo ku e dion se çfarë. Një sportiste që në 93-shin që kam filluar sportin, kam thyer rekorde pa fund, kam dalë katra në lërat olimpike në bath të Anglis në 94-ën, një vajzë 14-vjeçare në ujë, ka qenë lërat olimpike rinore, që merë një pjesë u 23, unë kam qenë 14-vjeçë, dhe të merje të dilje katra në lërat olimpike, është një arritje super e madhe. Jam vlerësuar nga ndërkombëtarët, kam marrë bursë nga Komiteti Olimpik që u merrnin nga CIO, nga ndërkombëtarët. Jam vlerësuar nga shtetet e tjera dhe e them përsëri kam për ta thënë që jam vlerësuar jashtëzakonisht shumë nga Greqia. Ky është një fakt, është një vërtetë sa ko. Mi mirë, të vërteta të ashtë këto patriotizmat e përruar. Patriotizm, për patriotizm, me thënë të drejtën nuk mund të flasi kërkush, sepse patriotizm shqiptari e quan me datë 28 nëntor qetë flamurin në balkon dhe quet patriotizm, kjo nuk është patriotizm. Patriotizm janë të gjithë ato sportist, artist, shkencëtar, doktora, infermiera që kanë qëndruar dhe vazhdojnë të qëndrojnë në Shqipëri dhe të gjithë ato të drejtët
dhe excelent që kanë mbaruar shkolla dhe çuditërisht për ne kur nuk mund të gjehet një bursë apo për ne kur nuk mund të gjehet një pozicion pune, po për të gjithë fëmijët e politikanëve dhe të gjithë ato njerëz që merren me pislliqe i kanë fëmijët me bursa, i kanë fëmijët me shkolla 20.000 euro në vit, i kanë fëmijët në bankën kombëtare që janë rrogat nga 7-8.000 euro. Kurse për gjithë tjerë, kështu që kur më bëjnë patriotizëm, e di se si më vjen kjo pjesa e patriotizmit. Patriotizmi është një fjalë shumë e madhe, kështu që nuk ka kërkush me shajt askënd. Nga sporti, nga arti, nga të gjithë që kanë bërë sakrificë për këtë vend. Sepse thasht, patriotizmi nuk është thjesht me nxjerr flamur me datë 28 nëntor, apo me shku në stadium ku lu Shqipëria dhe ku Shqipëria humb. Këto kthejn shpinën dhe shajnë, kjo nuk është patriotizëm. Patriotizëm janë shumë gjëra, kur të çohen të gjithë për vlerat e këtij kombi, kur çohen të gjithë për një popull që po mbijeton dhe mos shikoj vetëm tenderat dhe gjërat e veta siç bëjnë shumica e këtyre, kështu që të lutem se këtu më preke për patriotizëm. Unë e them nga që unë vendos këngë greke, se unë shkoj shumë shpesh edhe më shkruajnë në emision, Diana Anas, një vënd zvendoset këngë greke. Dhe unë ngrej muzikën dhe them, të kërcejmë edhe një herë tjetër. Se së më duket se ka të bëj shumë muzika, se qa lidhje. Shkojmë tek foto e radhës. Që këtu fillojnë mundësit për ngacmim, Klodiana Shala plas deklaratën e fort në Shqipëri të kërkojnë favore seksuale pavarësisht CV-së që ke. Mirë, nga Klodiana pritet, unë nuk shofas një gjithë. Jo, unë me them se nuk është një problem kjo pjesë, por... Të ka ndodhur që të kanë kërkuar favore seksuale? Jo, mëse mu s'kanë shansë me më kërku, po... Ska... Se, Klodi, ti je bukur me sy që ka të bëqeli, flokët bjond, tani nuk gjanë si shqiptare, të jemi të sinqerë, dhe shqiptare të besin për ruse. Po, me marojnë. Jo, unë isha në një emision që ishë një vajzë 18 vjeqë, dhe në fakt asaj për i bënë një pytje. Dhe ajo po të regonte që në profesionin e saj ka pasë shumë pengesa dhe ka pasë nga cmime seksuale. Dhe unë ndërkohë i dola në mbrojtje se e parë se vajza ishte duke u dridhur në ato momente dhe nuk po doja që ta rëndonin më shumë. Dhe unë ju ktheva gazetarëve dhe i thash, avash, pse ju nuk e juve, nuk e keni prekur këtë gjë që në çdo vend ka ngacmime. Nëse nuk njev dikë, ose nëse ti nuk jep një favorizim, ti nuk hyn punë. Jemi në Shqipëri dhe këtë gjë e dim. Që isha në mbrojtje të vajzës. Po, e kuptoj. Shkojmë, jemi tek e pesta, kemi edhe dy të tjera, kështu që përfundojmë. Klodiana Shala nuk martohen që t'ua mbyll gojën njerëzve, ja çfarë i kam thënë mamit, kur më pyet për t'u bërë nuse. Këta thash pak më parë që më pyte për zemrën, që doktori më ka thënë e kam shumë mirë zemrën. E ketë top. Jam top. Nuk njeri ju në përgjithsi, jo në përgjithsi, po duhet të bëja të çfarë ndjen dhe duhet ta mendoj mirë sepse jeta është shumë e gjatë dhe nuk mund të bëjmë gabime, në një fjalë mund të bësh gabime 20 vjeç dhe 19 vjeç që të krijosh një familje, se do vuaj fëmijë, shumë gjëra të tjera. Prandaj është nuk mund të martohesh thjesht sepse të thoj njerëzit apo se është mërzitur familja apo diçka. Kjo është mendimi im. Me gjitha të kohët ka ndryshuar, nuk mendoj më se ka, kemi unë, kam plot, jo, pra gjithë se cili ka merak, mami, babi, njerëzit e afërt, kanë merakun, sepse thojnë të të gjithë. Ne në Shqipëri jemi akoma me atë mentalitet, po kalove 25-at, unë jam të 26-at, që që... Tak, shasim, shkëm të këfoto tjetër. Dëshuria vjetër Klodiana Shalës, sot partneri Luiza Gegës. Keni pasur edhe një përplasje, Klot gjithmonë nëse do të aflasësh. Nëse do të aflasësh, Diana i bëskip me njerë. Jo, mëse nuk e kam problem fare, nuk është. Kjo është, kur është pyetur, një fjellë kjo pati një... Jehon të madhe. Jehon shumë të madhe dhe unë e mendoj se dikush i ka interesuar për ta bërë, se po të klikosh në linkun që unë kam folur, ti s'ke asë një fjallë nga kjo. Thjesht është thënë që Klodiana Shala ka pas trajnerin, po, dhe a i trajner është me Luiza Gegën.
Kështu që nëse njerëzit e marrin trajner partner në interes të dikujt, mund ta marrin si ta duan. Kështu që po thua që nuk ka qenë një gjë kaq e madhe për të bërë titulle, për të kthyer se ka kthyer edhe një përgjigje. Gabim prap, unë se kam kuptu pse. Nuk e di pse, sepse po të klikosh në link nuk ka asnjë gjë. Ndoshta nga titulli. Titulli, po, njeriu duhet të klikoj, duhet të ndigjoj, duhet ta dëgjoj. Duke e njohur tjetrin, sepse të gjithë kanë jetuar me mua, kanë ndetur në shtëpi, e din shumë mirë kush është Klodi, Klodi nuk ma gjëra të sheta, nëse ka diçka për ta thënë, thot, nuk ka problem, është media, është kamera, është Diana, apo është tjetër kush. Kështu që Klodi kjo është. E fundit dhe më duhet të shkoj në publicitet. Klodiana Shala, kam dashur të birsoj një fëmi, por, Klod, pse nuk e bëre? Bëhet fjalë për vitin 2003, ndoshta, 2002. Çfarë të pengoj pastaj? Unë shkoja shpeshherë tek shtëpia fëmis, nuk para i bëj lajmë i fjalë gjërat kur bëj... Çfarë do lëgjë të mirë që bëj, nuk i them, sepse nëse i bëj për veten time, sepse më pëlqen, e ndjej dhe kam pas shkuar shpesh tek shtëpia e fëmis dhe një ditë sapo kam hyrë një fëmijë që duhet ishte 6-7 muaj që ecte komadorës, ishte fikë sikur e kisha bërë unë, bjond si boqell dhe më erdhi te këmbët e mia dhe unë shkoja shpesh dhe doja ta birsoja. Problemi që nuk e birsova ishte sepse ai kishte edhe dy vlezër të tjerë aty dhe kishte nënën të gjallë që vinte herë pas here për ta parë në pamundësi. Kështu që nuk doja që të ndante një fëmijë nga vlezërit edhe nga nëna. Kjo ishte historia ime. Po mirë do jenë të gjithë që edhe ato që kanë fëmijë për të birësuar këto fëmijë që gjenden në situata të vështira, sepse pse mos të jetojnë dhe ato mirë. Po është vërtet, është vërtet. Aty i kemi vizituar njerë, të kemi sërë mëgjesit edhe janë. Mirë, ne do shkëm pak në publicitet, se kemi gjitha të gjëra për të. Lumon me një fjallë. Publicitet. Sërish bashkë në pjesën e dytë, na fluturoi koha në pjesën e parë 30 minuta, kemi edhe 30 të tjera, ti shfrytëzojmë sa më mirë. Jemi te rubrika e kam bërë se kam bërë. Merrem i Klodiana Shala atë tabela ty. Apo si thua dhe gjëra ti. Është e paparja dëgjohet tani. Fillojmë me të parën. A ke sakrifikuar shumë për të kompletuar karrierën? Për të kompletuar karrierën? Po, kur ka pasur ja, në fakt pak e ceke. Ke paguar bileta vetë, po, ke bërë sakrificë po? E ke bërë. A je bërë pjesë e një sherri me personazh të famshëm, por që nuk është bërë publik në media? Sherri vetëm që unë bëj me personazhe të famshëm, nëse i quajmë VIP-a.
është që e kam shumë bezdi kur jemi diku dhe i silën kesh o kamarierit, o dikuj tjetër, mi fel për me tregu, kështu që unë e kam të merë këtë pjesë. Klodi, një njëri që i silët kesh kamarierit, i silët kesh të gjithë. E, unë e kam shumë bezdi. Edhe unë e kam shumë bezdi këtë pjesë. Shërje është për këtë gjë. E kam bë. Ke trahtuar diko në jetë? Mirë dhe ishte vë... Unë jam tipi që... Jam i qikma... Një sekund me ndoj, njerë, prit njerë, se mund këtë... Mund edhe ta këtë meritu, boti, nuk i dhjetë. Trahtua kam shku me nëjë tjetër të tje. Ose edhe kovitë me të me qështë. A ke trahtuar, moj, ke shku me tjetër, ku t'i gjohën, qa ke bërë, a ke trahtuar o klotë? Ja, ja, unë jam... Po se ke bërë, po... Përdore i që ka tabelë, se ta kemi bërë gjithë dashuri. Se ke bërë, s'ke të ratua. Ja, nuk e bërë. Dërë ta një, më vonë s'digjë. Oke, në regu. Se jam këshu, jam Kosovare këshu më originu. Jam i qikë maloge këshu që kam atë pjesë në burnis. Që them, po s'patën burni në fjallën, pas taj se imi asgjë. A ke përdorur substanca narkotike në jetën tënde? Në një parti, ultim pune... Unë jam kundra çdo gjëje dhe po të tregoj një histori me... Kam pas probleme me gjumin dhe shoqja ime Elona më thot ue, thot si e lunë, thot vaj ashashi që të flesh gjumë sepse është jashtëzakonisht shumë e mirë. Dhe unë nuk di se si të ta tregoj se çfarë pike të vockël, po të vockël e provova. Dy ditë kam qenë pjatë dushit, me të vjela dhe me një pjaret frikshme që nuk kapsha dot as kokën në dushit, që t'u laja, dhe ditën e tretë u këthjelova, dhe kur kam shkuar në spital pastaj, se dilë shpirt, dilë ato dy ditë, kur kam shkuar në spital, doktori më tha, fati jo t'i madhë që kënë dzjerë, sëpse unë kisha elmuar gjakun nga që trupi im shumë i pasrë, se unë njetime s'kam pi kura sigara, salkore dhe aspirinën, kam pi as kam pi njetime 3-4 në këtë 25 vjeqarin tim. Jeta mamë pjurë në këtë 25 vjeqarin. A jenë atyr hakmarse nëse po, cili ka qënë rasti? Ja, ja, për hakmarje unë, ja, zdi, 5 minutë shka mu. Ate 5 minuta, pas të e kam të merë, me ndetë me të uri, që i, pa maj menun që am ke boti mu pare java për i muja, se bëj. E kalon? 5 minuta, ta them aty, më pëlqes, pëlqes, maroj puna, kash. Ke bërë dikët të ndijet kesh ndo njëherë me apo pa vedije? Pra e ke bërë me dashe ose dhe pa dashe? E kam bërë, e kam bërë. Ktheje, ktheje. E kam bërë. Ktheje pra, se ngele asë gjosë kishe bërë. E më e kam bërë, ja, këtë e kam bërë. A i ke shpëtuar ligji? Romina për shëmbull e kam mërzit në ca erë. Pa dashe, bërë. Por e ke mërzitur. A i ke shpëtuar ligjit ose dënimit pas i ke ecur me shpejtësi me makinë? E kam bo një erë, këtë është. Po mu falë, se unë jam kampion e shpejtësisë. Normale. Kam ba. Ty të shbëves. Êshtë mësu. Të shbëves. Je dehur aj shumë në një klab ose fesa që nuk e ke kuptuar se si ke përfunduar në shtëpi. Mundohet Romina me mde mu, për nuk s'kam pi kur një time. O lëngë portokalli, o në i erë mund t'pini në i gjë tjetër. Të ledë, me thamë. Uj, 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 më i këshu gjëra me gaz, kash, është deri aty. A i ke rëfyër dikujt një sekret, por më pas i e penduar? Po, kemi bërë gabime, me kam bërë. Kemi një histori, më nga e thuash, apo... S'maj men, po kam bërë shumë, sërse kam bërë një. Edhe e po pishmane? Po i pas ke pas të pa besë. Klodi, se s'ka mundësi që t'i është bë pishman. Jo, më për punë punë, e flasë shpetë e shpetë, se më strita, ma i mrejna. Këmta. Rjetë. A i njëri që ofendon shpesh edhe pa arsye në base? Që ofendoj? Pa. Që thë një lafë, e them. E them. Je impulsive, si në të. Jam. A ke bërë one night stand ndo njëherë? Jam marë. Një është mos me kuptu mirë këtë fjallin. A ke shkuar vetëm për një natë? Po pra, po e kam kuptu pra. Jo pra, me që se kuptoj se pratë. Po s'ta kuptojnë tjërët, më mirë. Nuk ka ndodhur asnjëherë? Jo, jo, jo. Ke flirtuar më ndonjë kështu dhe ka ngelëruar? Jo, zdi, zdi, zdi.
Jam drunë këtë pjesë. Këtë me substancës për e them se e di që nuk. A ke bërë operacione plastike në trup apo në fytyrë? Operacione kam bërë, se jam operu në shtyllkurizore dhe në... Jo, operacione plastike. Ja. A ke marrë ndonjëherë përsipër ndonjë projekt që nuk ka pasur fitime të mëdha? U, gjithmonë. E kam bërë, vdes. Më u gjinda të ku është më... Më pëmësini. Dhe fundit, a ka patur ndo një rast kur dikush të shlutur për ta falur dhe ti nuk e bëre këtë gjë? E falu. E falti? Po. E ke falë gjithmonë? Kam falë. Unë me sa zemër but, po bëjt që krobi. Kot jam luan. Po pra. Nëse di që luan jam. Se unë jam në hën luan, nuk në gjajmë fare. Ja, unë falë, unë jam rënd. E kam 5 minutën, kjo është e keqja ime. Pas taj kalon. Edhe shajnë i fjallë, kaqë. E, te 5 minutën. 5 minutën, përse mos në dilë para. A, moj, Klodian, moj, Klodian. Klodin, ne të pyetëm për zemrën, s'na thejgjën, a the ke marë pitin, por ti nuk mund të shmangësh do të dimje që gustët e tua. Gustët e mija. Po. Ne do të vendosim her pasere, ca foto, me shkush. Po. Ti do thuash të pëlqen, apo së të pëlqen. Mua më merë mëndja, si ke qef. Me musë këja. Jo, ja. Ti ke qef burra me shumë rë, Klod, po. Dhe është në munges në treks, nuk ka prodhu më fabrika. Shkojmë të foto e parë. Shkojmë të foto e parë. Raul Bova. Përshë. Mi. Pak si busë qumë është shkë. Jo, jo në shjetë e mi. Jo në shjetë e tua. Ja. Shkojmë të kë foto tjetër. Qofim që a do thuash për këtë. Blerim Destani. Blerim është qënë bop. Unë kam shok. Më kanë ndihmuar disa erë për ndihma për njerëzit dhe falenderoj shumë. Kështu që... Mirë, kështu fizikisht? Chunking. Në gustët e tua, apo ja? Ja. Nga që si duke të shikon dhe pak si shumë. Unë kam një gjë që nëse të kam shok, nuk ka shanse, kështu që është problem të ku. E kuptoj. Shkojmë. Shkojmë të këfoto e radhës. Është një këngëtar, Drena Bazi. Jo, nuk është shijet e mirë. Këngëtar shumë i mirë. Për jo në shijet e mje. Nga një këngëtar të një boksier. Boksierën të pëlqin? Ja, ja. Florian Marku. Djalë punëtor. Për që të thëmë, së është shijet e mje, që të thëmë undën? Sportist, respekt. Okej, shkëm të i djalë punëtor. Shkëm të i radës. Shkëm të këfoto e radhës, o asa kam qesh. Indrit? Djalë shumë i mirë. Jo në shijet e mirë. Ah, shet, po ti tani me pitin, do rish tani me pitin, as një së bëlqeka. Je, po, e kam shok. Izmiri. Izmir Smajlaj. E përshëndesim. Është bërë baba, ka... Jo në shijet e Klodit. Izmir është shumë... Këto janë si fëmijët e mi, se unë i kam rritur, kështu që... Shkojmë tek foto e radhës, ku mi ke i gjetur të mi gjeje pak më burëror më... Keni gabuar. Klevi. Ervin Saljani. Shok dhe Saljani, kështu që nuk është në shijet e mija, është shumë galata gji për tavolin, po... Kaq. Tu, kaq. Gjam pak si syltjash kë. Është pak shumë buzë qumë është, dhe kjo nuk e dipë se mija bada përshdybja. Jo duket, po këshu është latë, si qumë. Shi? Po. Jo se na pëlqinë latë, sa të shumë? Jo duket si urtë, po nuk është i urtë. Shkojmë të ke fundit, që ta di guston që atë dë thua është dhe këtu. Kemi qenë bashkë një emision, që së jam duke e përmënd, po... Jo, është... Shumë qënë i mirë, po ma te që të cine vetë. Si bëhet për vete, Klodiana Shala? Qytetaria, është shumë rëndësishme për mu, thjeshtësia, dhe shumë rëndësishme është që të më mirë kuptoj Klodi si që jam, sepse nuk dua të më ndryshojnë. Kjo është, jam vetë vetja dhe nuk, por qytetaria është shumë rëndësishme,
Pastaj gjërat e tjera, s'ka mund trupi, muskuli, apo këtë dion se çfarë, i gjata, i shkurtër, apo... Pra është kimia të ty, më të përse. Kimia, kimia është shumë e rëndësishme në jetë, kimia është e rëndësishme, në dashuri, po nuk patë e kimin, edhe atë respektin, sepse dashuria nuk është e përjetëshme, kështu që respekti është shumë i rëndësishëm. Nëse e vlerëson dhe respekton tjetërin, dashuria vazhdon. Kemi 10 pyetje rrufe për të. Ojër, ojër. Arma jote më e fortë? Arma ime më e fortë s'kam. Gjithë thoni një po këshu e jo po. Ja, ja, s'kam. Vjen Klodi këput një s'kam. Jo, do doja shumë që të kish... Klodi ke? Arma ime më e fortë. Është ky, guximi është ky. Po, mi pra, guximi. Guximi, po, të gjithë kanë guxim në mënyrat të ndryshme. Po, që të kem një arme fortë, di kë quaj unë, arme fortë është ajo qetësia që unë se kam. Sëpse durimi, mi felë, unë durimin e kam, e kam pasur në sport, që kam vuajtur shumë, po në jetën time të përditshme, do doja ta kisha qetësinë. Kjo për mua është armë fortë. Pastaj, nëse je besës e këto, absolutisht, kjo nuk quhet armë, kjo është... Pjesë e karakterit që janë shtonë blerë. A jep mundësi të dytë edhe pse të kanë lënduar apo mërzitur? Kam dhënë, nuk është në një gjë... Gënjeshtra më e dhimbshme që i ke thënë dikujt? Unë, që të dish, diçka për gënjeshtra i kam të merë. Dhe kur kemi qenë të vegjel, kur shkonim të tezët e daja dhe synim dhe një gjë, atërë këllëtsis të druni pa, si Karadak, mami, kur vinte, thonë të e keni pytë Klodin, po, që ka thënë jo, mos e rift një sa jo s'di të rej. Unë e kam të merë gënjeshtra, nuk gënje. E kam me bezdi shumë, më mire them, që kam bo edhe maroj pun. Cila situatë do të bënd të ty të dilje totalisht nga vetja? Që të fiken lampat farë. Gënjeshtra, kam të merë gënjeshtën, po më gënjeve, ba. Gënjeshtën kam, më mirë, ajde më thuj, Klod, s'më pëlqen kjo gjë, ose nuk du të bëjmë me ty, apo mos më gjej rejna kotë, pretekse. E kam gënjeshtën, e kam me shumë bezdi. Cila surprizë që të kanë bërë, të kanë betur në mëndje sot e kësaj dite? Surprizë, mu të shkretës nuk para më bëjnë shumë surpriza, unë vetëm bëjë surpriza. E vetëmi, këto ditë në fakt, më ka bërë, jam duke bërë ambientin dhe Jerina, shoqja ime që po më ndihmon për ambientin, për rregullimin e gjitha këto, më ka bërë një faqe muri jashtëzakonisht shumë të bukur që mua më ka ngel dhe jam emocionuar, janë të gjithë pothuajse tre çerekuj i rezultateve të mia, rekordet edhe gjithë vendet ku un kam zënë. Edhe me të vërtetë më ktheve një kujtesë dhe më emocionove. Cila është ëndra që ka ngelur ende në sirtar? Ëndra ende në sirtar. E kisha për babin. Më iku, e kam gjithmonë në lidhje me familjen. Ëndrat, me ato i kam. Po, je lidhur fort. Realizimin e disa gjërave të mamit. Je zhgënjur nga dikush i veçantë në jetë? Plot, gjithmonë. Zhgënjimi është pjesë e jetës, kështu që jemi mësuar tani. Çfarë do t'i thoje vetes në këto momente, Klodi? Çfarë do t'i thoja vetes në këto momente? Të vlerësoja, Romina më thot dhe shoqjet e mia më thonë vlerëso veten, unë edhe kur më thot dikush që sa e bukur je, unë them po tallet me mua, se nuk jam mësuar në atë. Të vazhdoj kështu siç jam, mos të bëj keq, e kam shumë të rëndësishme këtë pjesë më i fjalë, edhe atë 5 minutën që e kam, vetëm të thuj në i gotë, në i pjatë, jo gjë më tepër. Të vazhdoj kështu siç jam dhe sinqeriteti dhe dashuria dhe që të kem për njerëzit që me të vërtetë se ne tani kuptojmë se kush na don dhe këtë duhet kemi afër dhe me këtë duhet rrim. Kam pasur një komshi timin, kushërit mamit dhe i shkreti ka vdekur dhe thonte dilte në rrugë dhe thonte e që më ka mërë malli me pa i budala. Dhe tani me nuk ka më budalejnë dhe neve kur në ndodhë diçka duam dhe pranojmë dhe bëjmë, por ndje mirë në thënë të drejtën këto ko të fundit, sepse kam këshilu e se shumë të mirë, se shumë e rëndësishme në jetë që të kesh një shoqe dhe të kesh
këshilu se shumë të mirë që të drejtoj aty. Me të vërtet mund t'jesh vajzë zgjuar e shumë e kompletuar, por duhet një njeri që të doj me shpirt. Kjo është shumë, shumë domethënie për mua dhe me të vërtet jam shumë krenare për njerëzit që më rrethojnë. Klodi, unë të kam njohur shumë më përpara, më afrove direkt te tavolina jote se unë isha vetëm, kështu që unë që nga i moment të kam pasur shumë gjan, edhe të digjoja me shumë, mua më pëlqin tipet, më pëlqin ata që zdin të gënjejnë, se jam vetë ashtu, kështu që unë të uroj më të mirat, suksese për palestrën, se në fakt aty të takon, kështu që unë vonove dhe ta plasësh tani ta bësh bam, edhe çfarë të doj zemra se një orë fluturuan me ty. Edhe më shkrive si gjithmonë. Ishte shumë kënaqësi dhe erdha me shumë kënaqësi. Faleminderit për surprizën. Të dashur miq, ne kemi mbërritur në fund të këtij emisioni, do të shihemi sigurisht ditën e hënë, deri atëherë kalofshi një fundjavë të bukur.